Dituria hap zemrën dhe zgjeron atë, derisa ajo të bëhet më e gjerë se bota, ndërsa ignoranca e shtrëngon zemrën dhe e frenon atë. Sa herë që dituria zgjerohet, zemra e robit zgjerohet gjithashtu. Kjo nuk ndodh me çdo dituri, përkundrazi, ndodh me diturinë e trashëguar nga i dërguari i Allahut. Kjo është dituria e dobishme. Njerëzit e dijes kanë gjoksit më të zgjeruara, zemrat më të gjera dhe sjelljet më të mira. Zemra zgjerohet përmes përkushtimit të Allahut, dashurisë për të me gjithë zemër, kthimit ka ai dhe shijimit të adhurimit ndaj tij. Nuk ka gjë që i zgjeron zemrat më shumë se kjo, atë sa ndonjëherë thuhet. Nëse në xhenet ndodhen në një gjendje të njëjtë, atëherë do të jenë një jetë të mirë. Dashuria ka një ndikim të mahnitshëm në zgjerimin e zemrës dhe shërimin e shpirtit. Askush nuk e di këtë, përveç atij që ka përjetuar. Sa më shumë shtohet dashuria dhe më e fuqishme bëhet, aq më shumë zemra zgjeron. Në të kundërtën, ato që më së shumti e kufizojnë zemrën janë distancimi nga Allah, lidhja zemrës me dikë a diçka tjetër përveç ti, shkujdesja nga kujtimi i ti dhe dashuria ndaj kujdo tjetër përveç ti. Kushdo dikë a diçka tjetër përveç Allahot, do të ndëshkohet me atë dhe ajo do të burgos zemrën e ti. Zemra zgjerohet duke treguar mirësi ndaj krijesave me vepra të ndryshme të mirësjelljes, siç janë pasuria dhe përpjekjet fizike. Zemra e bujarit zgjerohet dhe shpirti i tij shërohet, ndërsa zemra e kopracit shtrëngohet. I dërguari Allahut pasqyroi një shembull mbi kopracin. Ai tha: "Shembulli i kopracit dhe dordhënësit është si shembulli i dy njerëzve që kanë veshur parzmore hekuri. Kur dërdhënësi synon të jap lëmosh, manteli i zgjerohet atë sa i mbulon gjurmët e ti. Ndërsa kur kopraci dëshiron të jap, ajo, pra parzmorja, se që ngjitet për trupi dhe çdo pull mbërthejet në vendin e vetë. A i përpiqet ta zgjeroj atë, por kot, nuk zgjerohet dot,